Zgrëgove, mund në kësë në qëka e gjësi për drejtë edhe këndore, në Kosovë, sa respektohet në ligjë i punës, edhe sa këndore gjatë vitit kam mundi? Njëherë, fillimisht faleminderit për këtë interesimin e juve për drejtat e punëtorëve, për ata jemi edhe ne për mbrojtjen e drejtave të punëtorëve në Kosovë. Në fakt, ligjet janë ligje, sa respektohen të ne, po shijen se kemi vdekje, kemi lëndime të punës, kemi çdo gjë që nuk i përkon asaj që një punëdhënës duhet ta ketë të punësuarit. Ligji i punës në zbatim nuk gjenë shumë, për këtë arsye edhe kemi edhe vdekje, kemi edhe plagosje gjatë kohës sa të punësuarit janë duke kryer punën e vetë. Se si një pa, për të një informacion të sakë, ose një statistikë të sakë, sa dhe në kategorie? Po, këtë 4 mujorin e fundit i kemi 7 vdekje, fatkesisht, i kemi 7 vdekje, mund këtë edhe vdekje tjera që janë të pa deklarume, që të një ndodhin këtu. Dhe më thërë, kjo është shumë shqetsuse për arsye se të punësuarit ta në Kosovë nuk e kanë mbrojtjen e duhur në punë. Edhe kjo ndodhë që ata edhe mund të pësojnë edhe në vdekje. Faleminderit.